Kjo është protest për dinjitetin. Shiko çfarë bëjnë. Kur ata protestojnë, kanë të drejtë të zënë sheshe, rrugë, autostrada, porte, aeroporte. Kur qytetarët e lirë protestojnë, nuk u lejohet të vënë çadër, nuk u lejohet të marrin korrent. Dhe kur ne na sjell një gjenerator për korrent, vinë me soje sorowop për ta hequr, sepse ata e kanë tmerr fjalën e lirë. Hajde në shesh, dilni si Rumania, dilni si Bullgaria. Bravo! Kjo qëndres tregon se ne jemi të betuar për ta quar frymën tonë deri në fund. Unë do t'i si njeriu. Sa herë dikush, një gjyqtar a një prokuror, vjek një çështje për shkak të presionit të tij dhe jep vendimin që je hajdut,